Odet. Se foli Erik Levisi ta. Ja, ku është Levisi? A, që nga këtu. Për fati... Ti që është, se pas me. Exoni! Exoni ku je! Ja lezoj unë Exoni, nëse ishe mirë kuptar. Në jenë të vjetra këto si këtë. Exoni, dëshirojmë të përgëzojmë për lojën tënde, bravo për qëtësien të reguar, vazhdo të reguje vetëm të presim në shpinën fitore, Qaqe dhe Nati. Na vjen keq që Exoni e ka lënë lojën, shumë respekte për Exonin, respekt Qaqe dhe Nati. Egzon, respekt e Allah, si njëri u manë që jetur i të zotit. Me gjithë familje. Amin. Egzon! Egzon, po pëse nga i kërë? Njëru dhe ishë asë një më keqë, po se ma arru se i kërë shupën atë ndonën. E kishte motivet e vetë, a i do vi një ditë dhe të shpjegoj. A të duat atë gjënëm. Fatë mire. Fatë mire, Kingu, je maj mire aty dhe duhet të jesh kënarë me vetën tane. Një moshkulla që ri dhe ashtë i pjekur është rallë me e panë ditët e sot. Me të rëjë fitore sepse e meriton, ma shumë se gjithë aty. Për kenin duhet jo thamë sens pas ke nërshua dhe për para je marrë me thashe themje. Po edhe tash i njeti ka kësë di strategji tjetër përvesh me fojnë mas shpine, e mos u bë kisha e u thu para. Si që thujnë mos e fut qeni që le se sen s'ka prej ti, se zguzon me ka fshu vesh len pa lidhje. Fatmir të duham shumë Kingu i gjithë shqiptarve. Aida! Aida, zotit rujt, shumë faleminderit, është një mesazh shumë motivues edhe me që... Qëngëm Kingu i gjithë shqiptarëve do mundohem që deri në fund... Oke. Oke. Rëj. Përshëndirë dhe në fund. Aida. Përshëndirë dhe Aida. Që tha? Përshëndirë dhe në fund. Përshëndirë dhe në fund. Përshëndirë dhe në fund. Mami dhe tjetë. Klevis forca e për minute lartë se e gjithë aji gjigantët. Përshëndes të gjithë banorët, mos më marim për ofendin se Klevisin e di unë ashtu flasë me të gjithë, kur jam në shtëpithët. Respektit e gjithë, jeni më të mirët, Arnoldi, ondame si të kalali. Mos e vrit mendin, jemi këtu me ty, esë për para mos të kthej kokën prapa, që ka kaluar, nuk vjen më veç për para, thotë Rama, thotë, për që afoj Segli, thotë, është vlajnë mi vogli, Segli bashkë me vlajnë e madhë. Salutët gjithë Arnold dhe Segli Qafja. Përshëndetja, respekt e shumë. Respekt. Përshëndetja, Allah, respekt. Ju dua shumë, palindirë. Maru mesajët me. Rikë qik me këto me se nga të shmende me ato të koka gërë. Na qeta Fatmir Djali, bravo, bravo se ke tregu vetën një djali artist që je. Na falë që nuk të kam përshëndet kohët e fundi, po kjo nuk do të thoi që nuk e kam pas zëmenjet e këti 24-7, të urej shumë sukses, e mos haro Fatmir shëqëria të donë shëqëria për që përqafon shëqëria të urej në kampion përshëndet, Florentin Magjumni. Ok, përshëndet e kina lanë fund, kështu që du t'i bojmë fund. Falim diri, Florentin. Lëdhe së putë jashtë një bangrenë, së më vina si mesaj shkojë.
s'ka që s'ka gjama për si që ka? Janë leko. Në votat? Në mesajt e të vjetra për. Klevisa, shikojnë që përvazhdojnë loje më së mirë, thotë. Të shonë 24-7, tashmë jeni bërë me të ndikurit ku do. Jam kënare për ty, thotë, të kam gjingantë, nuk ke nevoj të hipësh bika rigë e fashat të pjesë. Ju përshëndes të gjithë, Klevisa të puthë me malë, thotë. Të jam Klevisa, mami. Majlinda, përshëndesim shumë. Majlinda! Finona ime. Majlinda, rrujt zoti, respekte. Shëndet sa më do mirë. Më kam marrë mali për ju. Me thanë drejtën një presë një ditë si turist këtu me ardhë të hoteli. Kur të doni, jeni të mirë pritur këtu me banorët. Inshallah. Mesa përshëndetit e banorët. Nga kushtë të ratë. Ashtë mami, është mesaj që më karë më para. Klevisa, zemra mos u mërzit që s'të ka ardhur mesajës se me zorë po ja gjej metodën bjerë, thotë. Kemi filluar me u bëhë, thotë, inteligent, thotë, falë teje, zemra ime, thotë, ha, bëhë shajë, thotë, se edhe kjo me mungon të, thotë. Të puth shumë, thotë, dhe falinderi, thotë, që me urove nanën për ditëlindje, dhe si gjyshja nga ana e babit dhe gjyshja nga ana e mamit, i urojmë atyre 100 vite të lumtura pranë familjeve të tyre. I përqafojmë nga zemra se janë gjyshet e tua që të kanë rritur ty mund dhe sakrifis të puthin fort me ty gjigant forca mami. edhe unë i dua shumë të dhja gjyshet e mija, po ishën dilemë të ashi. Kure kishtë e 26, gjyshe nga babë 27, se e di që ka i ditë para, po se fiksosha mirë, edhe nga versioni lojse po thysi i kisha harru. Kështu që edhe atë e du shumë se edhe e ka bërë sakrifica për ne dhe është nëna e babi tim. E në krenare për te. Ngecë i këshurëma. Ose dhejtë në i mesasht të rristi. Kemi të rrisë? Mesaj po. Kemi të rrisë? Kush tha? Baruam apo jo, file? E more vesh të tha Fatmien. Fatmien e ledzojnë gusë që ato. Si ta se fa? Fatmien e ledzojnë ke buzë ose qëfar fa? Shobi e një.